Po thu që Radojçiqi s'vetet këtu. Jo, sot, sot për sot nuk vetet. Si të morrin këta në zgjedhjet e ardhshme? Në qoftë se ky popull o magare, ja jep votën këtyne, fill kimi pa se këta në fushatë që ndalë. Ja s'guxoj se është listë zeza edhe është e një prokuroria jonë. Nuk o puna Albinit, por puna kanë me ta kthy Srpska Republikën këtu në veri. A p'i sheh që kjo në Srpska Republika që ta ka bon Hashimi me miratimin e LDK-së. Asnjë keqe Kosovën s'e ka gjetë pa miratimin e LDK-së. Asnjë, hiç, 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 hiç. Ta kanë bo më punë ma të këqija se që i kanë bo këtij veni këta, nuk ka bre as, nuk ban as, nuk ta merr menja, truni bre s'ta rrok, truni nuk ta rrok se jep njeri pare. E i thot, po veç në gjyqin e Hagës mi kanë përcjell ai James Rubinin, thot, kur ja bën prokurori, thot, 52.000 euro i ke marrë në mujt, thot, me... me Policia në ashtë s'bon me xhiru. Me bo, me bo, thot, propagandë për me nda Kosovën, me nimu në administratën amerikane. Mm. Edhe, çka tash? A, a unë po rrej unë bre burra, apo, apo rrejnë, po rren gjykata? Se jep njeri pare të shtetit vet, nimon të dojt, ja dhonë Serbisë, për, për interesa, për ondërr të Rankoviqit, se i ka pas me zhik Rankoviqit mi morë veriun, veç të shqiptarët ke po, se të tërkun s'ke po. Policia jonë e po e ke. Policia jonë pra. Edhe në udhën në nalën a folën? Jo, nalën në ndalën e të folën e të të sepse ku e vjera shtet. Unë nuk jam kuno, e, nuk është fjala këtu, këtu jemi Duke... Shko ka e madhe Basalit kjo? Jo, më së shumë madhe 70 km tash i kopi aty dhe dhe njarini. Dhe njarini, ja? Më tani i thujnë, e, e shajnë. Pse për shajnë njeri? Ka vje dhe ma këtjerë, pas vjetë që në burg. Po s'keni argumente, qështu ja bëshin në gjatë datë, se të dhjatë këta. I kishë gjitë i shkretë do dhomë akademiku, këta janë bo multimiliarder. Të vjedhë krejt Kosovën, ati thëshim pse i kenë gjitë dhomë. Dhe strukturat poshtë, bre, struktura ma të prishtë. E me rrymë diçka çka po thojnë për Albinin, me rrymë. Po, me qa, çka, qa, nuk kam lidhje, qase me. A i rrjedha ju? Jo, më që jam rrjedha me ato. Se më interesojnë më ato rrjedha. Po thojnë që po vjedhin me rrymë, sa në son është e vërtetë? Vjedhin me rrymë të çojnë në burg. A kanë argumente, po, çojnë në burg. S'pe di unë, po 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 flitet. Po, s'pe di, po mëse po rrejnë, çojnë në burg. Po. Ose qonë pa, pa ditë atje. Shkojshin në pa ditë që në Albinin gjatë kohës zgjedhjeve. Hajde kohën dëshmitar. Nuk gjojshin kohë tash, pse tash s'pe E prokurori që si shkoi, a ka bo mirë ajo? Prokurori mirë ja ka bo në atë kohë, masanej ka bo ma keq. Pse u duhet me shku prokurori, sepse lufta u bon për me pas shtet drejtësi. Po, që të po me këta, me këtë shtet, me këtë drejtësi që mi kanë vnu strukturat kriminale. Lopët bre, lopët, hajvana, mirë ka thonë Albini, hajvanat me hin, hajvanat me ta marrë shtetin, me te, me te pas në dorë gjyqet, me ta pas në dorë ekonominë, njerëz që ti kanë dy lidhje me shtet me, me kry. Tu janë anashkalu gjithë, që ka akademik e njerëz dijes, e juristat jurista që, që, që kanë me emën, që kanë nom, e ekonomista me nom, me ngritë shtetin, këta ti kanë shkel fyt. Dhe që e theshin, ti që kanë luft, po për këtu. Ti e ke këqyrë Kosovën veç në, në ekran. O, e ti ju piqë. Keni me si mas të se basa, basali ti e kon veteran në ushtrisë çlirimtare të Kosovës. A kon Albini në luftë a kon? Albinin unë nuk e kum pa kurrë, as nuk kon luftë, veç i besoj atij Remit, në qitë protest i besoj Remit, edhe origjinal, Albi, ai Remi po kallzon që kjo konë mërë strukture u që kjo si u ko si zë, Po, në po. zaman të Adem Demaçit. Këshilltarë kon te zyra Adem Demaçi. Po, që po do me i thonë të këti njeri që s'ke bon. Pse s'u morë, pse s'të morën ty, a dikan tjetër aty, aty po e morën ato që unë atje e mirë, ma keq.